Prokuroria ka dërguar në gjykat dosjen e laboratorit të kokainës, duke kërkuar për nën të ndaluarit arrest me burg për akuzën e trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Burime pranë organit të akuzës bën me dije se pas lirimit të dy prej të ndaluarve, prokuroria do të kërkojë arrest me burg në gjykat për dy kolumbianët si dhe të arrestuarit e tjerë, mes të cilëve nipin e ish diktatorit. Hetuesit kanë arritur të zbulojnë dhe itinerarin e kokainës, e cila dyshohet se vinte në Shqipëri nëpërmjet veshjeve nga Turqia. Sipas ekspertëve, linja hyrëse e kokainës ishte Turqi, Bullgari, Maqedoni, për të mbërritur më pas në Shqipëri. Trafikantët kishin nënkontraktuar një kompani e cila merrte veshje për fëmijë nga Turqia. Sipas hetuesve, në rroba ishte e tretur dhe sasia prej 100 kg e kokainës. Më pas të veshje laheshin në punishte, ku kondensoi lënda narkotike. Pas përpunimit, trafikantët e dërgonin drogën në një kompani që merrej me nxjerrjen dhe eksportin e mineraleve. Më pas bashkë me mineralin niste transporti drejt portit të Durrësit. Aty kontroli ishte jo i imtësishëm, shkak edhe të llojit të mallit që eksportoi, ndërkohë që nga aty kokaina merrte rrugën drejt Evropës, kryesisht në Gjermani dhe Itali. Hetimet nisën nga autoritetet gjermane, të cilat dërguan një vit më parë letër porosi i prokurorisë shqiptare për mbajtje nën kontroll të Ilir Hysenit, i cili dyshoi si i përfshirë në trafik. Për këtë shteti gjerman ka lejuar hyrje në Shqipëri të disa ngarkesave me drogë, për të parë dhe bazën në të cilën përpunohej lënda narkotike. Në momentin e ndërhyrjes së policisë u arrestuan 11 persona, ndërkohë që pas verifikimeve dy prej tyre u lanë të lirë pasi nuk kishin lidhje me trafikun. Për dy shtetasit kolumbian, hetuesit thanë se ata kanë hyrë në Shqipëri si turist. Cesar Avila dhe Walter Moreno kanë hyrë në datën 8 nëntor të vitit 2014 nga pika e kalimit kufitar të Kakavijës, një automjet me pronësi të shtetasit me inicialet VG. Në operacionin antidrog në Xhibrak të Elbasanit, policia sekuestroi 97 kg kokainë të pastër dhe rreth 100 kg lënd kimike që dyshohet se është e përzier me drogë. Gjatë arrestimeve u sekuestruan gjithashtu 380.000 euro, armë të disa llojeve, pajisje e mjete të ndryshme laboratorike si dhe 4 automjete që përdoreshin nga të dyshuarit për të lëvizur.